Turi takimeve elektorale për Partinë Socialiste vjoi nga Boboshtica, atje ku drejtuesi politik i qarkut Korç Niko Peleshi e tregoi këtë fshat si një shembull të pastër të zhvillimit të turizmit dhe agropërpunimit. Kjo fal politikave favorizuese të ndjekura nga qeveria, për Peleshin investimet në këtë sektor nuk kanë munguar dhe do të vijojnë nëse u besohet mandati i tretë, pasi shumë projekte zhvillimore janë në rrugë sipër. Ajo që ne bëmë dhe që siç e thash na i bën më të thjeshtë takimet elektorale, takimet bisedat me banorët këtu, takimet e bashkisë, është fakti që ne jemi përpjekur edhe i kemi dhënë një dorë zhvillimit këtu. Pra ju keni bërë hapat tuaj të rëndësishëm, keni marrë përsipër riskun e investimit edhe të punës, edhe të ndërtimit të emri, po qeveria në këto vite ka investuar për isë vërtetës jo pak. Ka disa njësi të agropërpunimit, të agroturizmit që kanë marrë qindra miliona lek nga programet e qeverisë, edhe shumë mirë kemi bërë sepse të investosh këtu është një investim i sigurt. Hap derën për investime të rëndësishme dhe për të kaluar në një fazë tjetër, edhe më të lartë të zhvillimit këtu. Përmendi kryetari një investim, kemi çuar kryeministrin, kemi marrë fjalën, tani që flasim është kthyer në projekt. Është kthyer në projekt, është futur në buxhet, është i buxhetuar në fondin shtatë zhvillimit. E kam fjalën për muzeun, e thësh kurt muzeun e Rakis. Rakimani dy fshatra janë në gjithë Shqipërinë që e kanë, edhe që e kanë karakteristikë. Drenova edhe Boboshtica. Një muze që nuk do të jetë thjesht një, po themi një pasuri e traditës, e kulturës, e historisë të kësaj zone, po do të jetë edhe një pikë e rëndësishme për zhvillimin akoma më të madh turistik të këtij fshati. Është në të mirë të gjithëve që kur investohet, kur ndjehet mbështetja, të kthehet me votë, sepse duke u kthyer me votë, edhe ne marrim një përgjegjësi dyfish. Kemi projekte, dëshira, ambicie për të bërë shumë më tepër për Boboshticën, për Drenovën, për rrethinat e Korçës, për Korçën vet, ndaj dhe jemi sot këtu për t'ju kërkuar mbështetjen në 25 prill. Mëtej, drejtuesi politik i qarkut Korç prezantoi shkurtimisht listën e Partisë Socialiste në këtë qark me besimin se kjo listë e zgjedhur me kujdes tregon mendësinë fituese të një mandati të tretë.